Banka botërore sheh me shqetësim mungesën e rënjes së kredive të këqija. Ato janë gati 25% të totalit të kredive të dhëna nga bankat tregtare, duke qëndruar në të njëjtin nivel me një vit më parë. Ulja e kredive të këqija ishte arsyeja kryesore e marrjes së huaz prej 330 milion euro nga Fondi Monetar Ndërkombëtar. Kur tashmë ka kaluar një vit dhe gati gjysma e huasu është dhënë bizneseve, drejtuesit e Bankës Botërore nuk arrin të spjegojnë pse nuk kanë zbritur kredit me probleme. We don't entirely understand. Ne nuk e kuptojmë plotësisht pse nuk po fillon të bjerë niveli i kredive me probleme. Kemi disa të dhëna që një pjesë e madhe e kompanive që kishin kredi e borxhe në banka prisnin pagesa nga qeveria. Ajo çfarë nuk dim tani është nëse pagesat e bëra deri tani nga qeveria sa kanë shkuar te këto biznese. Për zhvillimin e ekonomisë në vend, drejtuesja e zyrës botërore për Europën Juglindore vlersoi reformat e ndërmarra në energji, por ndryshe nga kryeministri, drejtuesja e Bankës Botërore pranon se çmimi i energjisë është rritur. Ju mbani mend se ka disa tarifa për konsumator, tarifa tregtare, por në tërësi tarifat sot janë më afër kostove reale, krahasuar me të shkuarën, ndonse nuk është ende plotësisht në nivelin e kostove. Qeveria do të vazhdojë të financojë sektorin e energjisë edhe për disa vite, por ky është një hap në drejtimin e duhur. Në raportet e bankës është kërkuar vazhdimisht të rritë çmimi i energjisë elektrike, dhe një ulje e mundshme e çmimit nuk do të ishte ajo çka kërkon Banka Botërore. Në prezantimin e raportit ekonomik, rritja ekonomike është ajo e parashikuara, 2.1% për vitin e kaluar dhe 3% pritshmërit për këtë vit, por krahasuar me raportin e një dite më parë të Bersh, ekspertët e Bankës Botërore theksojnë se këto shifra kanë pikpyetjet e tyre, e mbi të gjitha vlerësohen të ulta për një vend si Shqipëria. Duhet parë në një herë tendenca, jo fix shifra është 2.1 apo është 1.5. Shikohet tendenca pikërisht sepse ajo 2.1 që ka pasigurinë vetë brenda. Bëhet fjalë gjithmonë për një rritje që është nën potencialin ekonomik dhe është e pamjaftueshme për të siguruar këtij vendi një mirëqenie në konvergjim me standardet ku ne duhet të shkojmë. E për këtë arsye kanë edhe disa porosi për qeverinë. Faktor shumë i rëndësishëm është përmirësimi i qeverisjes, rritjes së transparencës, komunikimit, pra bashkëveprimit të biznesit dhe sektorit privat me qeverinë, gjithashtu e transparencës fiskale dhe e llogaridhënies së institucionit publike. Në raportin ekonomik të bankës vjet në dukje në tërsi një stagnacion në rajonin e Ballkanit, ndërsa tregu europian duket më i pasigurt këtë vit.